Aeroplani Boeing 787 Dreamliner i kompanisë Air India me 242 persona në bord të përbërë nga 2 pilot dhe 10 anëtar të ekuipazhit të kabinës, sipas Drejtorisë së Përgjithshme të Aviacionit Civil, udhëzua sot në aeroportin e Ahmedabadit, pak minuta pas ngritjes. Sipas informacioneve, fluturimi duhej të nisej nga Ahmedabadi për në Gatwick të Londrës. Pamjet e frikshme nga toka tregojnë një re të madhe tymi të zi që del nga vendi rrëzimit, një zonë e banuar pranë aeroportit ndërkombëtar Sardar Vallabhai Patel në Ahmedabad, Indi. Ekipet e emergjencës kanë bërritur menjëherë në vendngjarje. Platforma Flight Radar në një postim në X njoftoi: "Jemi duke ndjekur raportimet për rrëzimin e fluturimit të Air India. Sipas të dhënave tona, sinjali i fundit nga avioni është marrë në orën 8:08, pak sekonda pas ngritjes." Ministri i Brendshëm i Indisë Amit Shah ka zhvilluar konsultime urgjente me autoritetet lokale dhe ka siguruar ndërhyrje të menjëhershme nga qeveria qendrore. Hetimet për shkaqjet e aksidentit janë në zhvillim, ndërkohë që ende nuk ka të dhëna të konfirmuara për numrin e viktimave apo të lënduarve.